Përshëndetemi në kuzhinën tonë, mirë se erdhët, le t'ju prezantojmë me përbërësit e recetave tona. Fillimisht ju përshëndes të dashur Anvisa dhe për recetë të parë neve sot do të përgatisim pllaqin në furrë themun. Janë në mënyra të ndryshme përgatitja e kësaj recete, por unë do t'ua sjell në mënyrë më të thjesht dhe do të kemi 500 gram këto fasule të pllaqi dhe përbërës të tjerë siç e shikoni që i kam të vendosur këtu në tavë. Sigurisht që mund t'i bëni një kavërdisje të lehtë në vaj, por unë do t'a sjell ashtu siç thash në mënyrë më të thjeshtë dhe në mënyrë më të shëndetshme, faktikisht mënyra se si do t'a sjell. Atëherë them për bërësit 500 gram fasule pllaqi, qep mund të përdorni qep të njoma, qep të thata, meqense i kemi neve tani këto qepët e njoma dhe që janë, mund të përdorni edhe qep të thatë edhe qep të njom. Akoma i shkon edhe preshi, nëse mund të bëni dhe një kombinim të tillë me të tre gjërat ose veçse me dy qep të thata. Gjithashtu do të kemi selino, një degë selino, pjesën e kërcellit. Faktikisht unë kam hedhur në zierjen e fasuleve, do të tregoj mënyrën se si zier fasulet, po. Edhe pjesën më të njom të gjethes vaje kam këtu. Një me dy tuvza majdanoz, sepse majdanozi është tuvza të vogla, kështu që nëse është i vogël do të përdorim dy. Një me dy karota dhe këto varet nga madhësia e karotave, 3-4 thelpinj hudhër të prera këto në fetësa, mund të përdorni dy domate të grira në rende edhe një lugë salcë duke i bërë një përzierje, mund të përdorni një filxhan pure domate përsëri edhe një lugë salcë, gjithashtu kripi perë dhe këtu kam edhe pekmez rushi, një lugë të çajt ose të supës pekmez rushi. Kjo pak pekmez që i hidhni bën diferencën te kjo recetë. Dhe sipas dëshirës mund të përdorni këtu edhe një spec djegës, kështu siç është i plot, që ta vendosni brenda pa e grirë, se duaj që të marr aq shije sa duhet. Gjithashtu një filxhan vaj ulliri. E do kjo recetë këtë vaj në yndyrën, gjysmën e hedhim në përgatitjen e recetës dhe gjysmën tjetër e hedhim në momentin e fundit kur e nxjerrim nga fura dhe të kemi, do me thënë që të ndjejmë atë shijen e vaj të ullirit, por sigurisht që na merë edhe një tjetër shije dhe bëhet edhe më e shëndetshme. Tani kaloj te puna e këtyre, do me thënë se si mënyrë, se si përgatisim. Po, përzierin e plaqive, që në darkë ne vendosim në ujtë të bolshëm dhe i lëmë për të natën. Në mëngjes, i bëjmë, do me thënë, një shplarje për sërit dhe vendosim në një rreth një litër e gjysëm uj për të zierë, në uj të ftot. Dhe brënda shtojmë në njëthe dafin dhe pjesën e kërcelit pjesës selinos. Dhe vendosim që të nazien për 25-50 minuta i shikoni, do me thënë më njërë, aqë sa koha duhet zirë. Pas i kanë zirë, përste, Katerina, do ti... Pas i kanë zirë, unë do t'i sirë këto, por të thoshja për pjesën... Jo, këto nuk do t'i kavërdis, do t'i lashtu të si që janë. Thash në fillim që mund t'i bëjnë një kavërdisje të lehtë të Anvisa, por ne do t'i lëmë si që janë. Do t'i lëmë kështu si atë që do të bëj unë, do të bëj këtë ndryshimin që do të jetë pak vaj këtu. Dhe më pas. Dhe do të jetë pak, do të vendos këtë vesh se domate dua që t'i bëj një kavërdisje të lehtë për të hikur era e salcës, edhe ajo të marrë shijen domatja. Kështu që i bëj një përzierje. Salca, por ndërko plaqit pas i kanë zirë, do t'i shtojmë këtu të këtave? Po, do t'i shtojmë atje, sa të më bëj një situasht, filloj të zihet, do t'i shtoj dhe pak lënga zirje e plaqive. I shtojmë ndërko në të kë tava jonë, ku kemi përbërësit e tjerë, pra perimet, kemi karotat, kemi qepët selino, qep të kuqe, qep të njoma, dhe majdanoz, do përzijen të gjitha dhe do t'i shtojmë? Lëngun do t'i shtojmë në mas të tyre, po, dhe këtë lëngun që kemi zirë, do t'ja shtojmë. E qartë. Atëherë, këtë veprim, po i presim zonjat dhe të na presin në fakt që pas publicitetit të tregojmë dhe procesin e fundit të ndërtimit të tavës me plaqi. Pas pak. Vazhdojmë ende me recetën tonë të plaqive në furrë. Atëherë të dashur Anvisa, po, ju prita këtu, sepse si që shikoni, kam hedhur fasulet plaqi, heqim tani të degzat e selinos edhe të dafinës, dhe njëherë nga fillimi, kemi selino, kemi qep, të thatë të njom nëse doni, ose dy të thata, kemi majdanoz, kemi edhe karota. Dash me hudrat. Dërkoh, edhe hudrat pa tjetër, kemi të gjitha gjërat këtu. Dërkoh tani hedhim, erzat, piper, do të shtojmë kripë, se kripës kemi hedhur në zjerin e pleqive. Ja hedhim tani kripën. Do të hedhim një lukë
pekmez. Kjo do t'japi një shije të veçantë dhe do t'na i bëj shumë të mira dhe të shishme. Pra, e veçantë të pllaqive të sotme është pikërisht përdorimi ose shtimi i pekmezit. E pekmezit dhe mënyra se si e sjell, do të thënë që pa bërë këtë kavërdisje në mënyrë. Pa kavërdisur perimet. Kjo është mënyra më e shëndetshme, por bëhen shumë të mira sepse do të vazhdoj pjekja në furrë, ku nuk ka nevojë që të kavërdisen. Tani, për pjesën e domates, domate e salcës, e lash këtu që u zije dhe më mbrapa këtu në vaj. Domate e salcë, vaj, filluen do me thënë që të zije i salca në vaj dhe më mbrapa këtu kam shtuar dhe pak lëng nga zirja e plaqive. Dhe këtë salcën tani e kemi gati për të shtuar, po më parë shtoj lëngun edhe atë e hedhim lartë. E largojmë të dyja. Pra edhe lëngu i zirje së plaqive do tjetë sa të mbuloj, se përshë do tjetë në një nivel me gjithë tavën. E duan ujin për të zihe. Ta hedhim të gjithën. Pa. Urdhëron iki. Tani, ajo që ngelet është edhe kjo salsa, që ta përzihe i pak niki që ka ngelu këtu. Salsën e bëm vetë, pra domatet, cilat i... Domatet, që thamë dhe me një lugë salcë. Dhe vendosim në furë. Tani, nëse kemi tavë me kapak, do t'ishte më mirë për t'u vendosur, edhe atë e vendosim. Specin e vëmë që në mes, për shie. Dhe direkt në furë, do t'a mbulojmë, do t'a lëmë që që qështë. Do t'a lagim të letër dhe do t'a vendosim lartë. Bëjmë një përmbledhje të tavës tonë me pllaqit, të cilën e kemi përfunduar, e kemi gati për në furë, presim që ajo të piqet dhe ta servirim kur të rikthehemi në pjesën e dytë të gatimit, në të cilën do të përgatisim dhe një ëmbëlsirë shof nga përbërësit. Pllaqi në furë, 500 gram fasule pllaqi, 2 qep, 1 deg selino, 3-4 thelpinj hudhër, 1 filxhan vaj ulliri, 1/2 tufëza majdanos, 1/2 karrota, 1/2 gjethe dafine, 1 filxhan pure domate dhe 1 luk gjelle salcë, 1 spec djegës, 1 luk çaj, pekmez rushi, 1 piper të zi. Shkëputemi për hapësirën informative, ju presim në pjesën e dytë. Jemi gati për një tjetër recetë në kuzhinën tonë, edhe bëhet fjalë për fileton e pulës, si ta gatuajmë atë në një mënyrë ndryshe. Nga që më mësuar deri më tani, apo jo? Po, pa tjetër, por duhet të themë në ratë të para mbisave niki, vërtet neve vendosëm tavën në furë për të pjekur, në një temperaturë në 110-200 gradë dhe kemi mbuluar me letër guzhine, nëse e keni tavën me kapak, e vendosëni me tavë me kapak, dhe koha e zgjatjes, 1 orë, 1 orë e 20, e shikoni këtë, duan që ato të ngele me lëngjet e tyre, dhe me thënë me ndyrnat e tyre, atere bëjnë shumë të mira dhe të shishme, i heqim, dhe pasaj në fund thamë që do të hedhim gjysmën e sasisë së vajit të ulliri, sepse gjysmën kemi hedhur në momentin që kemi vendosur në furë. Tani rikthehemi këtu tek receta e radhës. Do të përgatisim këto, si thua, filetët e pulës, të cilat janë shumë të kënaqshme, jo vetëm për fëmijët, por për të gjithë ne. I presim kështu në kubik të tillë, mesatar, faktikisht, dhe çfarë do t'i bëjmë që t'i bëjmë të shishme? Do të hedhim këtu, e fillojmë nga majoneza. Një majonezën të cilën juve mund të përgatisni vetë në kushtet e shtëpisë, kemi thënë dhe herë tjetër, e kemi përgatitur edhe këtu në studio, pra një vezë të plot, ose një të plot edhe një të verdhë, por dhe një është mjaftueshëm, nuk ka nevojë për më tepër, dhe një gjysmë filxhani vaj në një makinë që griset, më thonë, të griset, që e përzijem dhe e keni gati. Në të hudur dhe marim të gatshme. Kështu e kam bërë edhe unë, sepse e dini se qëfar hidhni brënda, me vaj të zakonshëm faktikisht bëhet, ose mund përdojnë gjysëm vaj ullir dhe gjysëm vaj të zakonshëm. Unë kështu e kam bërë këtu, ma dje kam hedhur dhe pak mustard, kripi i per, pak uthull, pak lëng limoni, dhe jep një tjetër shie. Hedhim këto, tu kam... Mund përdojnë një kerni, piper të kuqë. Keri është një baharnë, është baharnë aziatike faktikishtë dhe është e përpunuar, të me thënë, me shumë baharnë brënda dhe sigurisht që ka tjetër shije. Nëse nuk keni, mos u shqetësoni, thjesht me kri piper dhe me piperin e kuqë për sëri, bëhen shumë të mira edhe të shishme. I hedhim edhe këto, mjaftueshëm për sasinë që kam, do të hedh edhe piper, do të hedh edhe krip, pak, sepse kam edhe djath kaçkaval, 2-3 lugë djath kaçkaval, hedhim edhe këto.
Tani këtu kam situash janë këto kompleks mistri. Nëse keni, mund t'i grini, qoftë me dorë, qoftë mund t'i shtypni kështu ose në një makinë grirëse. I bën shumë të mira, i jep tjetër shije. Nëse nuk keni, nuk ka problem, mund të shtoni këtu edhe miell mistri. I jep prap një tjetër shije. Por këto, nga që janë të përpunuara, sigurisht që na i bëjnë ndryshe. I hedhim. I përzim dhe vendosim në një tavë ku kemi shtruar një letër guzhine. Dhe i vendosni në furë. Nëse doni, mund t'i marinoni, me thënë në këtë mënyrë, dhe t'i lëni të qëndrojnë të paktën për një 20 minutë, që ato të përsisin këto produktet që neve hodhëm brënda. Por edhe kështu, si që i kemi, tuk e i përzirë, i vendosim një nga një në letrën guzhine, me thënë të tava që kemi vendosur letrën e guzhinës, dhe i vendosim në furë, që kemi vendosur furën më përpara, që të na nxehet. Në të drejtën e ra parë që e shoh këtë recetë. Bëjnë shumë të mira, sidomos për fëmijët. Janë shumë të shijshme, nuk ka nevojë që ti skuqni. Por në furrë na bëjnë më të mira. Edhe më të shëndetshme faktikisht. Pra i zhytëm ose i përzihem filetët e pulës të prerë në kubik me majonezë, të cilën e përgatitëm vetë. Djathë të grirë, ka çkavallë, 3-4 lugë gjelle, një filxhan çaj, cornflakes mistri, gjysmë lugë çaj me keri, kripë, piper të zi dhe piper të kuq. I thash me atë baharën me keri, sepse ç'është e vërteta, i shkon shumë filet ose pulës, por nëse nuk keni, nuk ka problem. E zgjidhi me piper të kuq, piper të zi. Me ato që keni në shtëpi. Pikërisht, erzat që përdoren më së shumti dhe që i përshtaten tani edhe filetos, ose nuk mund të përdorim një erës si shkojnë. Jo, sigurisht, erzat që i shkojnë filetos o pulës, mishit të pulës. I hedhim edhe pak nga kjo, të thërmuar kështu sipër. Kjo e bën krokante dhe i jep shumë shije. Sepse thash që këto kanë një përpunim në furë. Pakës vaj. Ma mirë me lukë, sepse me këta... E vendosa. Po, mund të vendosësht niki. A, po të shikojmë dhe njerë të përfunduar. Shumë mirë, të shojmë edhe njerë ambisa. Sepse vërtet bëjnë shumë të mira, edhe të shishme dhe shumë të kënaqshme për të gjithë. Jo vetëm për fëmijët, por edhe për ne kemi nevojnë do njerë të shiojmë diçka të tilë. Sepse s'janë edhe shumë gjëra që duke. Dhe këta të napiqen në plaqitë dhe filetoja pulës, që përfunduam tani, kemi një tjetër recetë. Këtë herë do godasim të ëmbla në të dyja të pripura. Pa tjetër që do bëjmë edhe një të ëmbël, sepse dhe kjo bëjt shumë e thjeshtë. Ma di, mua ma ka treguar një shoqe ime. Oh, lokumet e sultanit. E sultanit. Qa janë këtë Katerina? Një shoqe... Kam rastisur para 7-8 vjetëve që kam qenë në Gaziantep në një seminar për 15 ditë, aty e kam mësuar këtë loj recete, shme thjesht ato e thojnë në lokumet të sultanit. Ta tregojmë pak më vonë, ose nëse s'kemi mundësi për shkak të zhvillimeve, si do t'a kemi? Jemi për direkte, për zhvillimet jashtë, apo do të kthehemi sërish? Të na thotë regjia që t'i prezentojmë edhe. Apo mund të vazhdojmë? I themi përbërësit, shpetë shpetë, i themi përbërësit, nëse nuk duke kemi kohë sot, neve do të alëm për nesër recetën, nëse nuk duke ashoq, që ta përfundojmë dhe ta kemi të sakt. Atere, kemi një lugë njësështë, një lugë miel të zakonshëm, dy lugë kakao, 100 gram qokolatë, 3-4 lugë sheqerë, dy lugë gjalpë, mund të përdoni biskota, një pako biskota, ose mund të përdoni arë kokosi, një filxhan e gjysmë arë kokosi. Kemi dy filxhan e gjysmë qumësht, edhe dy lugë gjalpin e thamë dhe më përpara. Një e përdorim, do me thënë këtu që lyem tavën, edhe tjetën e përdorim që do të pregatisim kremin. Qartë. Mirë, ne sa të kemi kohë, dhe sa të në ndërpresim punën në guzhinën tonë, për shkak të zhvillimet dietës, prioriteti i njuzit është dhe janë dhe lajme dhe zhvillimet që ndodhin. Fillimisht hedhim më të shumë të ne sa si së qumshit, tek tenxherja dhe vendosim që të në ngrohet. Oke, ngrohem qumshit, do të shkëputemi, rezik do të vazhdojmë njësë recetën e lokumeve të sultanit. Jo, nëse nuk do të bëjmë, do të tregojmë njësë, sepse është vërtet shumë e mirë dhe e shishme. Oke, ju falenderojmë që në ndoqët drekë të mbarë, do të shihemi në pjesën e tretë me vilën tonë. A keni pyetur ndonjëherë se çfarë kemi të përbashkë?